because the economy has done rather well. But people are not grateful to the government for the economy, are grateful to themselves or to their kids that went as refugees in Greece or Italy, or they are grateful to their sacrifices in smuggling some oil and something to Montenegro during the sanctions. Dhe derisa kryeministri dhe ministrat akuzohen për korrupsionin e drogës, dhe ka fakte të prostitucionit, të shitjes së armëve, pra të armëve dhe kontraband tjetër, mendoj që dhe Berisha është i lidhur me ministrat dhe me kryeministrin në këtë aspekt. Mendoj që Berisha të shi ka koha që të largohet nga politika shqiptare sepse po e degeneron demokracinë në Shqipëri.